E, te na në Kosovë e kemi një shprehje, kur të kapin me pel për dore, ti den, del edhe shkëmon. Ke parasysh? E, mos u mik ose mos ma ndërprej nëse edhe edhe asi flas gjana banale ose që shaj, S'është se mirë, me tha se s'është mirë, për zot. nuk është për mi shajt, Nuk është mirë me shasën. mirë, s'po shaj. Kanë fillu prej ditës parë me gënjy mu, është e vërtet që më kanë çu live njerëzit, nuk s'kum dash me ardhë, se thjesht s'më ka interesu me hi te ky te ky gofond, se i kisha gofondet e mia. Edhe ky zotnia që del e flet tash këtu sepse e kapën me pel për dore, ky e ka organizu vetë krejt, i pat prezent edhe një dy goca që tash në live-in e tina. Se ça ka lidhje Semi, e ça ka lidhje, ça ka lidhje Semi, ça ka lidhje Aleksi, unë nuk e di, por ky zotnia, meqenëse edhe jeton atje, e din që një nënshtetas amerikan, siç jom unë me pasaportë amerikane, do ta merr një denoncim, do të del para gjyqit, se ky o mësu veç me thonë Semi futi n'burg këtë, Semi futi n'burg këtë, Semi bënë këtë, Semi atë, e kur del para gjyqit, edhe për ulje të imazhit që më ka bo live se e kom regjistru komplet komplet këtë live-in e tina, do t'i haj një dy vjet burg, e atëherë mas dy vjet burg le del e t'i nxjerr do fakte që po thot kom fakte, kom fakte, kom fakte, kom fakte. Vllai, ke ofru lek ti mos me fola. Kuj? Po unë pash i mejme se se unë si kam ofru se s'ka fakte kundër meje. Kuj ke i ofru lek? Po zotnis në fjalë burr, se veç ti ndoshta i ke ofru se unë s'kam çaj ofroj, se unë ja kam shkruajt, ja kam bo një voice, se ma ka boj voice, ja kam boj voice, më ka boj voice, i kam ra në telefon, i kam ra në telefon s'ma ka hap. Dëgjo Alex, zotnia në Noizi e fjalë. ka nxjerr i parë, jo shok. Alex, në dëgjo Noizi e kënën. ka nxjerr, e ka nxjerr jeta e shef, se s'du ma përmen, e ka nxjerr tjetri, e ka nxjerr tjetri, e ka nxjerr tjetri mrapa në kanare na kanë rënë në dorë, po vazhdoni pritni, mos gjykoni vajzën se janë gjynaf para se me dal e vërteta, gjynaf te Zoti i madh, mos e boni ju shkardhefsha ta në rëp se shtu jam për çdo ditë më live. Alex, Kështu jam për çdo ditë më live, më ju qifsha grat, fis, farefis, katrafis, se kam e kanë më i fort. Ose, në gjë kështu. Vish pak. Vesh një Zotnia në sekundë, fjalë, Tomi. zotnia në fjalë Mm. që del sikur ato gratë e këqija nëpër sokaqe që bën llapa llapa. Ky zotnia fjalë e pranoi te Viktor Doda se unë jam tu i përcjell live-et, e pranoi te Viktor Doda që ka hin bela me mu për Viktor Dodën, edhe Viktor Doda ja futi mirë. Ky zotnia fjalë për atë që ka hin fjalë me mu, une me një person e kam telefonatën e regjistrume, e kom marr, e kom marr në telefon dhe e kom shajt 40 minuta. 40 minuta e kom shajt me rab e me krejt çka ka. O, sa. Kështu që ky zotnia në fjalë, veç llapa llapa dim me ba. O, sa më kam vlla, o, sa më... Po, qa- Ore, ku e merr këtë energji? A ka mundësi me ma dhon, aman edhe Po më. e marr këtë energji valla se unë tu mundu me mishë me shpirt, tu i suportu njerëz me dal një palaqo sikur ky që si pagun. O, o zemra As vllai. këngëtarët as ata që i vinë aty e me mbo llafe O, mu zemra vllai, live. tamam. Por zotin i ke punë të rezi, mërë mik, qa ke, mërë mik. Po i kam të rezi, po edhe i qes edhe ma në të rezi, kur të fus me mbrapa grilave Po, për jo. bam bam që bën. Po, zemra vllai, po ç'lidhje ka kjo. mo. Hajde Mujsi, hajde edhe ti pak kështu Mujsi Doda, hajde. Po aman, ose më dhem koka, o vlla jam. Hajde Mujsi ti them edhe ty do fjalë tel parubit. Jo, Me po qenë se- vlla jam, këtu me të qenë live jam, ca është një tjetër gjë, o sa. An tjetër gjë tu bë muhabet, jam t'i duru të shame, jam t'i duru ofendume, jam t'i duru krejt srenët. Edhe pres. O, më si, për zotin e hap live-in, vjet sa jemi këte, ma bën halal, nuk du me as me të ofendu, as me të prek, as me tul. Asnjë gjë s'du me të bo vllai, mos mu keq kuptoni. Jam tu net, le të më shajnë qëto, se normal, e qet jeta në qef, e qet tjetri, e qet tjetri, e qet tjetri, e qesin televizora, rob të profe. Jo të regu pjellësami. Që si e marrë mo me gofunde, inshallah. Shtashti, e qesin krejt, edhe në fund e ha Aleksi. Vinë shajnë, mas tre ditëve kërkojnë falje. Po unë që s'mora pjesë hiç aty që akuzove që të kum fut ty në burg. Çka kam lidhje unë? Si është po ta bëj ty pyetje? A, me gjan, menaxhera, është qështu apo është xhelozia e 2 milion e 500 mijë? Po e disha mër me rob shpije se kanë me plas të sene, po nanë e motër mër sa më ti se tu shputu pa 5 milion. O sa më si tu shputu pa 5 milion, është se 2 milion e gjysë bëjnë po punë, me shit, me shit trënditje që ma ke 2 milion dhënë. e 2 milion e gjysë është nisja. Janë 5 milion sa më rob të shtëpisë, le të shajnë më fort. Po i kam që që rob të shifsha me të dhënë i meriton. O ta angsha zajnë. Menaxheri i milion. I dol gjumi menaxherit të tjetrit. U fap, u ngret të menaxheri buzëqesh. E kanë me msha pak ma shumë se unë. Le të shajnë, me bura, mo, le të shajnë. le të O sa më rob të shtëpisë në gjë, janë 3700 veta, në gjë pa. Po edhe ty bre profës lon bre shok pa gjë, veç të kena. O sa një gjë du me të thonë. Kam një lojë me datë 31, s'të kam kërku kur, du me më suportu. Se s'ban. Po s'më suportove, s'ki zero respekt për mu. Që tash bëj sa dush. Si Në janë. datë 31 kam lojë në TikTok. S'të kam thirrë kur. Që tash ti pjesë e gërgërit jam tu u bo, unë du me më gjujt që aty më qatë lojë. Se s'ban. Se s'ban. Se s'ban. Po, po. O, kameleon, po, po, ropt. Shife qia nonën, plas qifsha rop më pjell. Plas qifsha rop. Po, po, sem. Me datë 31 kam lojë. Ashtu ashtu e kum pas në mend mi, mi mbyll akontet e TikTokit, mi mbylli çat ditë edhe u kry po veti. Nesër pe hapi. O vlla jam, gjithashtu. Du suportin tan, sikur se ke dhënë në herë suportin të unë. Qa, qa ditë kam nevojë. Robt. Pi marr edhe një dhet italiane, po vi edhe vet pjesë shim robt. Sam, lej italian se italian ndoshta se kanë takatin, e di unë takatin ta. Ti, me datë 31, kam lojën. Të du më lojë fort. Ja, ku ka kont? Po të kërkoj, ka akaunt e kena sa dush me mush, po s'kena lek. I kam një 30 milion të karikume, a thuj muj mi gjujt gjitha për herë? Pa, pa, të mësojon. Ti po. Angjon, për zotin. Qa na ka gjetë? Jo, s'ka problem. Mos shesh një çuna është muhabet serioz. Rob të shtëpisë kur ma muhabet serioz s'kam. Unë e du se jemi në lojë, kur nuk i kam thënë. Sot po i them me qëra rasti dhe qështu e du në lojë, rob. Shumë S'kam çudi, së kërkoj njerëz në live, Mos e mos harro kontratën, sa më shpejt. kontratën e bë më plak. shumë çudi hera parë që po ma kërkon. Po, po, rob të shtëpisë është çudi se masi kanë në tusha qështu, O njerëz bëni një memo se ma ka kërku ky. Mos më the tani pse më gjujtë, se ky del edhe më shalm se e Ja, gjujta. ja, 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 ja. Sa s'ka shaka. Ja, ja, ja. Me sha nuk kam sha kur. Gacmimi jena gacmu. Po me sha Nga nuk jam shpejti ashtu. në gacmon. Me hangër, me pi, ku ha e pi, nuk shaj. Me ngacmime po. Po shitra, o Mario Mul Gjakova, jam ta kërku unë. Me datë 31. A ke mundësi marrë me më një mua? Po më se. Shumë shumë faleminderit. Aty Po një gishti po, asgjë të themi është në lojë. aty gishti punon. S'punoj unë. Wërsam. Me datë 31 kam lojë jam të thonë, si kur ma keq. Po i ka grejt që atë kam tyër. Igre. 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 Igre ma atë nivel 21, po s'na rrafen grek në thu për plasha. Rëp të shpisa s'na e lanë në marë frymë, më thu për fap, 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 fap. As më del zani mi bërtit Lewis. Njerëz, Ma bë halal se ta kërkova, ha? veç pak, o Mexicano. E vieni qua, Mexicano, sali su. Bima Mexicano në pak. Sali su, Mexicano.